Bane mirë që erdhe. Shefi ka thonë afir zdrali. Kur njët ma dhe resim se më. Pa, pa, se më thirë edhe në telefon sot. Këtë dalë në kërë me kallë, dhe qojnë a peshti më hanë. Sko kusht me para me dhasë. Afer zdrali me pështu një femën. Jo, me pështu po një, ku mba ka na, ka burë dhe. Son te do të tuti, ndoja që si vuni. Mi se mi ardhe me ndërim ndaj mbretit tonë më të madhë, më të ladrushme, më të mirit në botë, e në Shëngorin. A ti ku janë burat, rehte një sharkis. U shëtën, cila është dita e tretë e javës? E marë. E marë kur? E marë kur. I një role ju të smor, botra edhe pia. Oh, kam full edhe kam me full prapë, më më sarin si kur gjos buhe. A ka më bërket se jem ka tutna? Si që po shijet është një gjendje kaotike, ku ka... Zemër, zemër, dhe lutëm shumë. Dhe t'pishe piva si borë që për hajsh atë mëte hajsh. Shka ka hongër kë? Njani tjetëri t'ja bojmë qepin deri sot na qel me n'gjezi. Droga. Ha? Qa droga? Ka hu pëket në kontrolën edhe njave që. Nash da e ranko umra. Oh, umra? Drago mi je, që s'ti sam në... Kujto, vis njëve gjitha i zjarë. Rehe, kom sa herë kom të është dërtorë. Fajnë, të arë kërë rehe, se s'ka po s'ka lasha, se se rash është tash, ka ishë si majmuni, ka ishë. Një umbën, o si karamelelej. Gruhe, që ka për që cikë? Ja, ma, së më s'kene në borë, së s'kene në borë, se në kërë gruja, e më s'kene, që e në 200 euro. Ma, be borë. Shene gullë. Pike, pike, zjarë e ti, jepi zjarë pikë me shpejti. Kur ke qenë policë atëherë, apo? Ne, ta më posla, maj kemi. Po që? Mala, po shkojnë me traktora, po ma gjurë mu. Traktor, për mi. Po dhe këfore, apo është, karove, traktor. Gabar qovek, znashme. Shënja, shënja zonin që saj kongë. Oj, që zemra t'lju. Petë me qëtë artisë. Shko mund të ndarës me nësaj, kur ta shojshë du se mos jaj. Zëti minister, por shë zëtë në mësë me dhe nëse, unë e kështu shku në ndarësën. Valoj, të dojtë e mini, dojtë jemi, martuhë. Kem t'ju shku t'ash këtu shku ndarëse ma? Po. Era barot pak po kërë, po peri. Kana gjeqin shoqe, do t'a bëjnë në Shqipëri. Kalo mirë, kalo mirë, shko ku do me shtu. Na falj, na falj. Tash ju po dijet për milë. Po s'pe di, apo do një thosht, vëgjila thosht më dhajë, se unë kom të një fore. Besën të ndë, ma ke dhonë, me fjallë të mbjë, ma ke dhonë. Në nëzofë shumë që dhe Ferezaj drita, ajo 5 si t'i kumë premtu, po 55, edhe ty, ma të mirin fustan për minotit atë të zësë. Kërdi, kanë mërë, 10, kallë, 10. O, po rrëmë, po më si personi,